Si Besniku jo, dhe Besniku kënon ka pak. Ja, Besniku ma shumë këcen. A po këcen? Edhe po xhiron po dhe këcen. Mërë Besniku. Besniku. Tani dhe se Po xhiron klipa. A atje klipin ta ka xhiru Besniku Po, në Besnik, aeroplan? Po, po. pyete mori për Maldive. Edhe në aeroplan, Vesh pa. edhe krejt videoklipin e ka xhiru Besniku. A, tash më në me pas kena nxehta. Aha. Tash më në me pas kena nxehta se burri vet. Që, a, e din ti që janë skenat e nxehta? Nuk janë skenat hot. Ha! Hot vjen i hot, janë të nam bradash. Po kështu hot, apo ti nxehtë. Po të jo hot e atje. Po, në. a Mirë, Mirë. Veç pak na qyshini. Mirë, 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 krejta. Qysh e keni? Mirë, krejta. e me, e me Mirë, Salihin, shqyqër. a keni bo një sket hot një herë? Pa qyshe na e. Qa, u dhes kaftori edhe keni. Një një herë, herë për punë, një mes bona kërgjë për drek. Po? Qa është ti diqi që po ta të më shane, ja këm thy një vë në sy. Po që shumë po hota tuja, e u djeg a i vaje se tinje, e të bo komplet. Atëre kuzhina s'kena pas. Jo. Ja fashta na ka të qati fortere, qati. Një fortere. Me baj që Afërditë së shtirë bë, vëlla, bëdini kena pas kurte të qepë, Po, po, e vërtet, u kanë për të edhe qep lumturi atëherë. kena pas. Flajshëm në tetë, ushtrajshmi të 12, flajshmi, shpresë. Rreshmi që aty po. Qysh je? Ha? Afërdit qysh Po je? një me Afërditë që Mirë, faleminderit. Shqyqër. Mirë, A jeni shqyqër, mirë? po. Shumë E, faleminderit. A po rrin pak, a, se na i na dalë këtu me fol, me tregu diçka. Se, Me na jem thënë gjëra të shprehje, bukura. Pal shprehje, a unë jem të hongër këtë? a? Ja. A unë s'jem të fol këtë? a? Ja, vëllai. A unë s'jem të thonë kur gjë? Ja, A vëllai. ka ma mirë se me vetë Afërditë që shi? Jo. A ka ma mirë, ti për ko? A po shkon, a po shkon mi vetë edhe çata që atje qysh janë? A jeni mirë? Që shini? Ja, ti mashallah, tu që Veç edhe na dy kashat edhe. Po, veç ajo është profesori matematikës, Po, është mbush kena me numra. profesorin e gjeografisë, me harit të thash. A, po. Vallahi ju për mdhimni. Po, sa plakje, sa të vjetrit e kanë, qa po di që kanë bo me kufina, tash me të po kohre ty. Po mu lodhaj. Pa mu lodh ty. Pasha zoti po, po ti më s'janë valla. Shiqër musteqe ti pas ke tani fak. Valla, a për di që shije. Mirë, faleminderit. Allah ile, e ti Sofi, qysh je? Ti be mirë, na e diçka, kjo vetë funit tu kem kanë mirë me ujë. Me cilin ujë? Po na nole tujt kuzhinë bre. Po. Po e bëri parë për më, ti pa. Një farë burma. Thirr me mjeshtrin, Ka thirr me edhe ma mjeshtrin. keq se mundet me rrjedh. A? Ka edhe ma keq se mundet me rrjedh uje. Po, sa lihet pja rrjedh. Për jashtë aty që i kina mjell dhe mjedër aty pja rrjedh pik pik. Sistemi pik pik. Po. A çashtu e ka bo, a? Po, me sistemi Po pej Salihit ja pas ka nis Sistemi sistemi pik pik i pik pik. ujitjes. Po, po dhe që ato, Afërdit që shije se s'për na lajnë. Jo, Allah s'na lon. a. Mirë, mirë. E, tash Afërditën e kena njet me knu diçka se se kam njet me lëshue vesh hajq ashtë. A ti po ki qef Me një të knu. Kam fort qef me një të knue. Absolutisht, don me eksploru, me pa çfarë diapazone, Ma çfarë ambitusi, çfarë mundësish, në cilat zhanre këndon, e kështu me radhë. a? Qa tha mëri? A për ma bjen me një të fjalorin në gjuhë shqipe që këtë? Jo, jo. Diçka me eksplorue, me bo sishnë, me bo kësishnë. Afërdit, pash zotin mëtër, kam këna na diçka. Po çka po don? Këne janë naime se kur, naime kërë kur se këne zëti shpis të rritë nera. Le ta këna dikush. Dikush ne të këna. A se ka kënu Që na kërkush sjell alo, a? mikrofonin Bajrami, edhe na përcjell me çifteli, veç me çifteli pa ritëm. Më si që të kur që vesh pak sës. De, Për me majt fjalën që tha, bjen Bajrami mikrofonin. që miria, faleminderit shumë, shumë faleminderit. Pa harron që mikrofoni i femrave është ky jemi. Qysh më rej femrave, unë që to po kënaj A gjithë. keni ndo mikrofonat për femna, për meshki Po, për shtu, sa ky është mikrofoni jem edhe i Sofisë, do me thonë. Po, Ky pse, i femra, ka ngjyrën ata e kuqe, mikrofonat e po. si janë të E, burra. kuqe. Okej, në cilin akord në Afërdit? De, de, de. A de, e a mirë. Po, civil, den, pa kurgjë, më si që të Pa kurgjë, a, hajde. Çfarë akordi the? De, po më si që të kurgjë, dhe më thonë. Çka më i qit Veç pak? thot. Krip biber diçka. Pak sës pja qefni. A, pa, De. qit, Sa qit, pse se shkon na qef. Afërdita Demaku, këngë shumë e bukur. Faleminderit. Si ishte? Hajde, hajde, moj. Hajde t'jekim pak mërzi, ku jeni, ku jeni, oj shoqni, me dashni kur qysh nuk jam, e pa juve gjallë nuk kam. Shumë e bukur. E, a dini që Mirë, Besniku pa ty, unë pa Mihrin. Kështu në përgjithësi pa juve bash gjallë nuk kemi. Mirë se erdhe. Unë nuk Mirë se ju gjeta. Është kënaqësi na i me qenë në emisionin e juaj. Faleminderit shumë, kënaqësia është jona. Artistët e mëdhej sjellin gjëra të bukura, për të cilat bisedohet, për të cilat debatohet. Bëhen shembuj, bëhen modele të bukura për të tjerët, e pastaj të tjerët pyesin, po si është bërë, po si ja ka filluar, e kështu me radhë. E mrapa e kemi Bajramin edhe orkestrin Up Band. Që po na përcjellin me tërë kërshërinë e tyre. A ke muziku ndonjëherë, a ke pas rast me këta, jo? E jo, nuk kam pas rast, ama i kam dëgju edhe me të vërtetë po më pëlqejnë, janë shumë të mirë. Apo i lavdon veç se janë këta, apo? Jo, jo, jo. Bajrami më pëlqen shumë, shumë këndon. Një zë i mrekullueshëm, po, a? Një zë i mrekullueshëm. E, e ka hongër me qitë një darkë tash, se na myti. Na myti tu na thonë, po shkojnë peshkim, halen, jo se ka zonë, e ka zonë një ditë, ma mirë mos të krahasoj. Shumë, shumë të vogël kështu, në... Afërdit mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Na gjithmonë me artistët jemi me shkas takohemi, po asnjëherë s'kemi bisedu gjatë në spektaklin tonë Odeon. E keni me trashëgimi këngën apo ka këndu dikush në familje? Po, apo? ka këndu. Unë domethanë e kam trashëgu e vetmja prej fëmijëve. Baba im ka këndu ma heret. Kështu që unë jam shumë e lumtur që unë Qa ka qenë rapsod? Rapsod, po, ka këndu më herët në dasma, ahengje të ndryshme. Si e ka pas? Ramiz, Ramiz Demaku. Ramiz Demaku, e ka po. pas grup sigurisht, Po, po, ka pas grup. Se këta, dre, ju Drenica, ashtu dhe ja keni thonë në për, po, po, në për po. oda, në për ulun, ballë për ballë, kështu, e herë dy, e herë tre, e herë katër, a? Po, është e vërtetë se edhe Bajrami kështu, krejt menojnë që është Vushtrri Ali, rrënjë Drenicë është. Kështu, edhe, po- edhe babai i Bajramit ka po- këndu, mhm. është shumë interesant se, po edhe babai im ka këndu, moti, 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 e mbaj mend një herë, me motrën e tij, me hallën time që dua ta duartrokas se nuk ndo, nuk është ma me ne, është në atë botë. Ah. Me hallën time, Hanifen e kanë këndu një këngë për kryekrahu, që ishte shumë interesante, a? E që nuk e di a kemi të incizuar uh, dikun tjetër. Uh, po, po një zë shumë i bukur, domethonë që ka me pedigre kjo gjë, ke, po, e ke trashëgu prej babës. Po. Nana s'ka këndu, a? Jo. I ka këndu jo. babës në vesh. Qa sa ka mujtë e ka guxu në atë kohë? Nana ka pas boll punë tjera, ka pas fëmi shumë, shpia normale. Shumë fëmi, se sa veta jeni? Jemi nëntë fëmi. Nëntë fëmi? Po. Pesë motra, katër vëllezër. Tamam shqiptar që. Tamam shqiptar që, po asnjë nuk ka qenë afër me, me prindët e mi. Vetëm vllau i vogël. Apo, e? Po. Kam tre vllazër jashtë, në shtetet e jashtme. E po tash. Ne motrat të martume, kështu që veç me vëllaun e vogël. Edhe pse thojshin prindët e mi që boll pata fëmijë, nëntë fëmijë i patëm, por mbetëm veç me një, kështu që Si një, si dhetë, njëjtë. Prapë se prapë. Po, dëgjo, megjithatë, kanjëherë thojnë, uh, nuk mundesh me thonë një si asnjë, a dhe se jo. bëjnë krahasimin e kundërt. Një, sa dush, dhetë, mujt, rëndësi ka që keni vyj, që keni hecë mirë po, në po, po. jetë. Po. Uh, a krenohen ata me ty, a knaqen, a je veç ti këngëtare, a ka dhe po, të tjerë? Po, veç unë këngëtare, edhe pse din me kënu gati të gjithë, por veç unë jam këngëtare. A e bëni një farë lloj okteti, muni, të të veta kështu me... Po, me thonë të drejtin kemi bo, kur jemi konë e gjithë familja së bashku. A di se këtë modelin e motrave e sollën motrat mos u përzi aty. Po. Jo, unë mendova që në, në shpi, në shpi e kemi bo, domethënë kemi këndu. Oktetin, tetë veta, motra dhe vëllezër. Po, motra dhe vëllezër, po. Edhe nuk na idhnohet kërkush pastaj. Jo, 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 jo. Shiqo, kanjëherë disa gjëra i merr në jetë kështu motrat Mustafa, badihava dalin këto motrat Braha, i njohin si Mihria dhe Lora, se kot në nuk... Pastaj po, motra me konë, do të me konë tetë, si ato, o, ju o, deshët e s'deshët? O, na e, me çka the, diçka, jo. Lora dhe Mihria Braha? E keni emrat, nuk thash kurgjo, mo të lutem se s'kam ka hiku tash. Prit knej, prit anej.